Përshëndetje, mirë se vini në konferencën e të hënës me gazetarët pas festës së Bajramit. Fjala për kryetarin e Partisë Demokratike, Profesor Doktor Sali Berisha. Ekonomia, ekonomia, ekonomia është programi i Shqipërisë madhështore. Konsulta intensive janë zhvilluar me biznesin, grupet e interesit, ndaj dhe ato janë pasqyruar në programin tonë. Kështu që sot po ju paraqes ju dhe një herë të plotë programin e Made in Albania, programi që synon të nxisë prodhimin në Shqipëri, të ndezë motorët e një prodhimi, e prodhimit që po shuhen, po bien nga viti në vit, po bien nga viti në vit në mënyrë të pandalshme. Përveç garancive ligjore të një kodi fiskal që do miratohet 3 muajt e parë dhe nuk do mund të ndryshohet përveç se në rast se lehtësohet dhe jo rëndim për biznesin gjatë 4 viteve, pra kodi fiskal që do miratohet 3 muajt e parë nuk do mund të ndryshohet gjatë 4 viteve për rëndime, por vetëm lehtësime në rast se propozohen. Do të ulet numri i shkallëve të ndryshme tatimore, vendoset taksa e 60% mbi kapitalin, mbi të ardhurat nga puna me përjashtim të 550.000 lekëve të para, nuk do të tatohen, rroga minimale s'do ketë. Taksa e 60% mbi të ardhurat jo nga paga, zero taksim për profesionet e lira dhe bizneset e vogël, tavani vjetor për tatim fitimin zero për bizneset e vogël, 18 milion lek apo 500 euro xhiro në ditë, kufiri i përjashtimit nga TVSH-ja 18 milion lek xhiro vjetore apo 500 euro në ditë, TVSH-ja do ulet, ikën tabuja 20%, ulet në 15%. Taksa e ndikimit në infrastrukturë do të ulet nga 8% e çmimit të shitjes në 2% të preventivit. Shkak themelor i çmimeve stratosferike në ndërtim janë taksat absurde që vendosen mbi sipërfaqen e ndërtimit, mbi metrin katror, të cilat në fakt, sipas rastit, minimumi 10 fishuan taksën e përparme dhe në raste të tjera edhe 20-30 fishuan atë. Dhe të gjithë këtë, e gjitha kjo, ju faturohet qytetarëve që duan duke ja u shndruar në pamundësi blerje ose duke shtruar apartamentet në mollat ndaluara. Jo vetëm kaq, po kjo ka një ndikim shumë të fortë mbi qerat. Dhe në vendin me rrogat më të ulta në Europë, qerat janë në nivelet ndër më të lartat. Ne e ndryshojmë rrënjësisht këtë situatë. Taksa 3% e strehimit social mbi çmimin e shitjes, sa ishte 8%, tani është taksë tjetër kjo, 3% mbi çmimin e shitjes, shfuqizohet, nuk ekziston, nuk do ekzistojë. Tarifa 1% e lejes së zhvillimit mbi vlerën e investimit shfuqizohet, hiqet. Tarifa e rivlerësimit të pronës do ulet nga 5 në 1%. Në konsultat tona, akciza për birrën do të jetë me dy fasho. 600 lekë hektolitri për prodhuesit mbi 200.000 hektolitra në vit. Dhe duke respektuar standardin europian e Bashkimit Europian, 300 lekë hektolitri për prodhuesit nën 200.000 hektolitra në vit. Çmimi i pullave fiskale. Çmimi i pullave fiskale nga 17.22 euro për 1000 pulla do të ulet në 3 euro për 1000 pulla. Do ulet 3 euro për 1000 pulla. Çmimi i pullave fiskale për verën do të ulet nga 25 euro për 1000 pulla në 3 euro për 1000 pulla. Për verën do të unifikohet tarifa, akciza, më falni, akciza, e lidhur me gradacionin e alkoolit. Akciza do të lidhet me prodhues të mëdhenj dhe të vegjël. Ajo që kanë vendosur këta mbi 12.5% dhe 12.5% është një absurditet me brirë. Ne do nxisim prodhimin vendas. Natyrisht, respektojmë rregullat e Bashkimit Evropian. Edhe një herë, në qoftë se ne nga aktet e para hedhim në Lanë Ballkanin e hapur, ne u qëndrojmë besnik, lojal, të gjitha detyrimeve që rrjedhin nga procesi i Berlinit dhe procesi i integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Mbasi ato janë të studiuara, për shembull, Bashkimi Evropian pranon diferenca në akciza midis prodhuesve të mëdhenj dhe të vegjël, dhe kjo është e bazuar në koston që ka prodhuesi i madh krahasuar me prodhuesit e vogël, por pranon brenda një diapazoni të caktuar, pra nuk mund të jenë më shumë se sa 50% diferenca. Dhe ne i përmbahemi këtij rregulli në të gjitha rastet, por siç e shihni, ne arrijmë të nxisim prodhimin në këtë mënyrë. Shpërblimet e dhëna me dëshirë e pa dhe pa shtërngesë nga klientët në njësitë që ofrojnë ushqime pije janë të ardhura të përjashtuara nga tatimi, do përjashtohet nga tatimi, si për kompaninë ofruese të shërbimit, ashtu dhe për të punësuarit si kamarierë që përfitojnë prej tyre. Pra, ajo që në botë quhet tip, tip e quajnë, në Shqipëri e quajnë bakshish, ai nuk tatohet. Nuk tatohet. E kam theksuar edhe herën tjetër, energjia elektrike për biznesin nga 18-24 lek kilovator që është sot, do të shitet me 6 lek. Zbret pra 3 gjer 4 herë. Taksa e shitjes së pronës ulet nga 15% në 2%. Taksa e shitjes së pronës. Taksarama karburantit hiqet. Dhe në gjitha pikat e karburantit nuk nuk do mund të shitet karburant me ndryshim çmimi plus minus 10% me pompat e vendeve përreth, vendeve fqinj. Maqedonisë, Kosovës, Malit të Zi. Bimët medicinale marrin një mbështetje preferenciale të fuqishme krahas ullirit dhe arrorëve dhe bimët aromatike. Ato janë dhe duhet të jenë një burim i fuqishëm të ardhurave të zonave ku ato rriten dhe nuk ka një vend tjetër të ketë biodiversitetin e Shqipërisë. Do ofrohen lehtësira logjistike dhe të llojeve tjera. Linja krediti dhe nxitje e fuqishme e barabartë me ullirin dhe arrorët, të cilët ngelen përparësi të pandryshueshme dhe të suksesit tonë. Qeveria dhe operatorët turistikë do të bashkëpunojnë në mënyrë që punonjësit sezonalë të turizmit të mund të paguhen me një rrogë bazë në periudhën kur në pikun e mungesës së turistëve, gjatë stinës që nuk ka turistë, sepse ata dalin në qiell të hapur pa asnjë mbrojtje. Një pjesë e tyre janë, një pjesë e tyre janë për rrethana janë sezonalë, janë studentë, janë nxënës, janë tjerë e tjerë. Por të tjerë që nuk janë sezonalë në këtë punë do të trajtohen me dinjitet dhe nuk do mund të flaken sipas sezonit, sikundër kujdesje të veçantë do të bëhet për këta punonjës lidhur me kushtet e jetesës tyre që duhet të jenë brenda standardeve të mira njerëzore. Ligji për investimet strategjike pëson ndryshim rrënjësor. Çdo titull strategjik i dhënë me korrupsion anullohet. Çdo shqiptar që vjen për të investuar në Shqipëri do të jetë 5 vite pa taksa kudo që të investojë. Por ata që investojnë në zonat malore, ata do të jenë 8 vite pa taksa. Siç ka qenë ligji që anulloi Edi Rama dhe që e rikthen tani, po e rikthen për grupe që i intereson atij. 500 të parë, thotë ai. Se ata 500 të dytë, ata janë të njerkës, ata s'mund të përfitojnë. Me ca, me ca koncepte, nai, koncepte të ndryshkura. Të ndryshkura. Eksportet, përveç bordit që unë informova ju, do krijohet bordi që do monitorojë dhe do kompensojë dëmet që krijohen nga kompensim monetar për, për lëkundjet e kursit në narko, të narkoeuros. Do krijohet fondi për mbështetjen dhe nxitjen e eksporteve, për mbështetjen, mbrojtjen dhe nxitjen e eksporteve. Për të rinjtë, e thamë dhe zero sigurime shoqërore dhe shëndetësore për 12 muajt e parë të punësimit. Çdo i ri nën 30 vjeç. Përjashtohet nga përjashtim nga tatimi mbi të ardhurat deri në moshën 25 vjeç. Stimuj fiskal dhe mbështetje financiare për investitorët nën moshën 35 vjeç që duan të investojnë në start-up dhe inovacion. Mbështetje e fortë e arsimit profesional dhe e ekselencave të tij për biznesin. Për zonjat, gratë, zero tatim fitim për vitin e parë të biznesit. Subvencionimi i sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore për 4 muajt e parë për to dhe stafin e tyre me kushtin që të paktën gjysma e të punësuarve të jenë femra apo të rinj deri në moshën 30 vjeçare. Kredi të buta bankare nga Banka e Zhvillimit me preferencë për gratë dhe krijimi i një fondi për mbështetjen e bizneseve të grave. Pra, do bëhet gjithçka për pushtetërimin ekonomik të grave në Shqipëri. Kjo është një mënyrë e suksesshme për të luftuar pabarazinë e madhe gjinore që ekziston në rrafshin ekonomik midis burrave dhe grave. Kjo është e domosdoshme gjithashtu në mënyrë që gratë, vajzat të mund të shpalosin në kushte normale talentin, aftësitë e tyre në fushën e biznesit. Do krijohen 4 zona të lira ekonomike në qarqet e mëdha të vendit, në standardet më të mira, në të cilat nuk do mund të investojnë kompanitë me konto offshore. Asgjë s'mund vi se pastaj do të vërshonin miliarda para të vjedhura nga ministrat dhe qeveritarët, do ktheheshin këtu në zona industriale. Qeveria do të bashkëpunojë ngushtë me biznesin për digitalizimin e thellë të gjitha bizneseve. Qeveria, në bashkëpunim me sistemin bankar, do të ndërmarrë bashkëfinancimin e vendosjes paneleve diellore nga jugu në veriun e Shqipërisë, paneleve fotovoltaike, në mënyrë që në krye të 3 viteve të pagesës së qeras, çdo shqiptar të marrë falas energjinë nga këto panele. Startup-et dhe inovacionin do njohin një mbështetje të fuqishme nga Banka Shqiptare e Zhvillimit. Kompanitë e prodhimit Made in Albania do të jenë përfituesit e parë nga financimi buxhetor i proceseve të digitalizimit. Pra, programi ekonomik Made in Albania i Shqipërisë madhështore është pa mëdyshje programi më i mirë që është paraqitur ndonjëherë në Shqipëri në raport me lirinë ekonomike, në raport me konkurrencën dhe barazinë e garës, në raport me klimën miqësore për investitorët dhe investimet, në raport me tërheqjen e investimeve të huaja, në raport me nxitjen e eksporteve. Faleminderit. Kalojmë te pyetjet. Bravo, ishte. Po si e harrova atë ti? Këtë buf një morë. A? Jo, nuk e morë. Ça ndodh me këtë zhurmë? Osman urdhëro. Po. Kopjimi i programit të Partisë Demokratike nga Edi Rama erdhi pas rënies dramatike të sondazheve të pikëve të tij në sondazhe, mbasi shqiptarët i përcollën me neveri programin e tij për zhapi, hardhuc, zhaba dhe thithilopa, e përcollën me neveri keqpërdorimin e bravës për të hutuar shqiptarët dhe konstatoi se shqiptarët janë të interesuar, jetësisht të interesuar për pensionet, për rrogat, për luftën kundër korrupsionit, pra për mirëqenien e tyre. Ajo çka mund t'u them shqiptarëve se në historinë e premtimeve Edi Rama ka vetëm një rekord, mashtrim, mashtrim, mashtrim. Dhe kur të gënjen një herë, çdo njeri mund të gënjehet. Nuk do thotë gjë. Kur gënjen dy herë, ke gënjye veten. Po po gënjeve për të tretën herë, është e tmerrshme. Është një lloj si të besosh gënjeshtrat e tua. Ai që gënjehet tre herë, ai i lejon vetes të besojë gënjeshtrat e veta. Atëherë nuk ka më faj Edi Rama këtu. As me të dytën, as me të tretën. Pse e them këtë? Nuk e them këtë vetëm me 62 premtimet e tij të pambajtura asnjë prej tyre, 300.000 vende pune, heqje TVSH-së për ushqimet, legalizimet, sikur edhe Enveri të ngrihej nga varri, thot, nuk do mund të na pengoj legalizimet pa prishje dhe asnjëherë. Uljen e çmimit të energjisë elektrike që rriti nga 77 në 95, zgjidhjen personalisht, se do merrej personalisht, tha, me dy gjëra, me legalizimet dhe ujin e pijshëm. Pra shqiptarët në memorien e tyre nuk gjejnë dot asnjë premtim të mbajtur nga Edi Rama. Vetëm mashtrim, mashtrim, mashtrim. Vim tek premtimet e fundit. Para 15 muajsh, personalisht tani, kam dërguar në parlament ligjin për minimumin jetik. Kam dërguar në parlament ligjin për minimumin jetik. Me qëllim që ky ligj të miratojë dhe të mos merrte karakter politik, unë përzgjodha minimumin jetik të përllogaritur nga avokati i popullit me ndihmën e Organizatës Botërore të Punës, ILO-s. Pra ishte plotësisht kredibel se nuk kishte abuzim politik në përllogaritjen e tij. Pavarësisht se sot ka ministre që thonë se në Shqipëri jetohet mirë me 140 euro. Imagjinoni, jam thonë. Por, ata e mbajtën ligjin dhe betejë pas beteje, Edi Rama e hodhi poshtë dhe nuk pranoi kurrë ta votonte. Çfarë sillte ligji i minimumit jetik? Ligji i minimumit jetik sillte midis tjerash në mënyrë automatike pensioni minimal 200 euro, sepse nuk mund të kishte pas vendosjes minimumit jetik asnjë shqiptar që merrte nën 200 euro. Sot ka pensione të plota minimale në fshat 120 euro. Sot pensionet 57% e të gjithë pensioneve në Shqipëri janë të pjesshme dhe jo të plota. Kështu që vendosja e minimumit jetik ishte dhe megjithatë, në qoftë se Edi Rama do të provojë se nuk është një rrenc 2 metra, le të vijë ta votojmë nesër në parlament, ta thërrasim parlamentin, ta votojmë ligjin. Ja, të vijë nesër. Grupi ynë parlamentar do të lënë deputetët tanë, do të lënë çdo gjë, edhe do vinë në parlament ta votojnë ligjin. Por nuk ka më keq se të tallësh të mashtrosh njerëzit në nevojë. Edi Rama kishte 8 miliard euro në tavolinë. 8 miliard euro në tavolinën e kryeministrit. Dhe la për pensionistët 16 milion euro. Ndaj, të përdorësh për qëllime politike vuajtjet, dhimbjet që u krijon me varfëri të tjerëve, rrezikon të marrësh ndëshkime shumë të rënda. Pra e bëri krejtësisht për të shpëtuar nga pikë që po i fundosen, sepse mendoj se do i mashtroj shqiptarët. Luli kështu, Luli ashtu, ky, kjo, ky, zhabat, bërtkocat, këto, ato, kurse veta ai. Dhe pyetja e dytë, zoti Berisha, lidhet me sektorin e ndërtimit, të cilët ju folët pak në fillim të fjalës tuaj. Dhe në fakt është një çmenduri ajo çfarë po ndodh me çmimet në Shqipëri të apartamenteve apo edhe qirave të ndryshme, duke e krahasuar Tiranën me vendet zhvilluara si Gjermania, Franca e të tjerë. Por në fakt ju thatë se çmimet e larta në ndërtim vijnë si shkak i taksave të larta. Ndërkohë që raportet ndërkombëtare flasin edhe për një injektim të parave nga burimet kriminale që sjellin rritjen fiktive të çmimeve. Si do e parandaloj Partia Demokratike këtë çfarë po ndodh me shitjen dhe qiratë e shtëpive? Absolutisht është e vërtetë ajo që thonë raportet ndërkombëtare. Por ne i marrim gjërat siç janë. Së pari, këto çmime, 10 fish, 20 fish, këto shkojnë të gjitha në çmimin e sipërfaqes ndërtimit. Dhe nuk blen ndërtuesi, po blen klienti. Klienti s'blen dot, qytetari nuk blen dot. Së dyti, merri kullat, që ne i quajmë monumentet të drogës dhe korrupsionit. Është e faktuar që 80% ose më shumë e financimit tyre nuk vjen nga bankat, vjen nga nëntoka. Vjen nga nëntoka me bekimin e Edi Ramës. A e dini ju kush është mëkëmbësja e Ramës për lejet dhe për projektet? Ajo është zonja Rocco, motra e dy lejtnantëve të Suel Çelës. Faktikisht, lejet e ndërtimit dhe projektet i menaxhon Edi Rama me Suel Çelën. Kjo është e vërteta. Zero tolerancë ndaj krimit të organizuar. Zero tolerancë. Ata do të kenë atë fat që kanë patur bandat në vitet 2008, 2005, 2013. Kudo që të ndodhë, sot ata janë të lirë. Sot, Suel Çela bën ligjin në lagjen e tij. E dini gjithë Elbasani përveç përveç Matrix, përveç ky Proda, Matrixi i i policisë edhe Dumani i Skapit se se nuk din se ku ndodhet ai. Ai është i lirë. Altin Hajri është i lirë dhe kërcënon njerëzit rrugëve. Troplini drejton de facto portin dhe lojrat po e mbush Durrësin në të katër anët me lojra fati që ndan të ardhurat me Partinë Socialiste dhe Edi Ramën. Bajrët po shndërrohen në një bankomat për shpërndarjen e narkoeurove sipas ligjit të bandës. Pëllumb Gjoka nga qelia drejton bandën e banditët e tij në Velipojë. Ta harrojnë. Mbi ta do rëndojë i tmerrshëm krimi elektoral, ta mbajnë mend mirë. Përveç krimeve tjera, vepra më e rëndë kriminale do u konsiderohet pas vrasjes krimi elektoral. Kështu që kjo është pra ne do i presim ato burime. Si mundet të përballen njerëzit me rrogat më të ulëta, me çmimet më të larta për strehimin, me çmimet të larta për ushqimet. Ky është një mekanizëm i spastrimit etnik të këtij populli nga kjo bandë që nga nga kjo nga ky regjim që bazohet mbi krimin vjedhjen e tyre. Zoti Berisha, Mariglen Kume nga MCN. Ju në programin tuaj deklaruat pak më përpara se do të anulloni ligjin ose investimet strategjike. Çfarë nënkuptoni me këtë? Do të anulloni ligjin, nuk do të jepni më investime strategjike, apo do anulloni edhe vendimet për investimet strategjike të cilat disa janë, janë në zhvillim e sipër dhe disa të tjera pritet të nisin? Së pari, gjithçka, çdo vendim dhe ligj i hartuar mbi korrupsionin do të anullohet. Mbi korrupsionin. Asnjë vendim dhe ligj dhe procedurë që është kryer në përputhje me konkurrencën dhe transparencën dhe ligjin nuk anullohet. Korporata Shqiptare e Investimeve, piramida më e madhe e grabitjes pronave të shqiptarëve, do të shkrihet menjëherë. Dhe ajo që ka merr përsipër me një vendim qeverie, me vendim qeverie, në kundërshtim flagrant me Kushtetutën, të plaçkit pronat e shqiptarëve absolutisht do të dënohet me rreptësinë më të madhe. Zotëri, nuk duhet të rikthehem tek e shkuara fare fare, por ama kemi trefishue investimet e huaja. Merr rekordet, shifi. Ke, kurse këta zotërit, a e dini ju çfarë investimesh kanë? Blerje apartamentesh nga jashtë vendi. Ky është investimi kryesor që bëhet sot në Shqipëri. Blerje apartamentesh, pash dhënat e fundit unë. Nuk ka investim, nuk ka investor serioz që vjen. Ndaj dhe ne qëndrojmë fuqishëm kundër akteve korruptive dhe kriminale. A mund të mbahet, ja t'u pyes unë ju, a mund të mbahet? Titulli strategjik i Artan Gaçes, që është vendosur mbi tokën publike, me dokumenta të falsifikuar sikur është e tij. Dhe tani del e dënohet ky Goro, dhe mirë ia bëjnë se s'kam asnjë lloj keqardhje për të, por Oltës nuk i hyn gjembi në këmbë. Keni pa ju? Sepse, sepse për shkak të ndërthurjeve dhe ndërpleksjeve që kanë patur ajo, aty janë aksionerë vëllezërit Rama. Po, duhet të jenë. Se si ka mundësi, merr 10.000 metra katror tokë publike, burgoset kryetari i bashkisë, dhe këto s'i vijnë atij. As nuk, përkundrazi mbrohet, shkelet vendimi i gjykatës kushtet, shkelet vendimi i gjykatës kushtetuese për Olsën. Këto do ndëshkohen të gjitha, do marrin ndëshkim. Por përpjekja jonë edhe një herë është krijimi i një klime sa më miqësore për biznesin. Zoti Berisha, pullat fiskale më përpara janë prodhuar nga një koncesionar, në mos gaboj, i dhënë nga qeveria juaj. Më pas me ministrin Mete u përfundoi ky koncesion dhe nuk u rinovua. Tashmë duket se ka një lloj partneriteti publik-privat sërish, ku kompania SIKPA që ka qenë atë kohë, duket se rikthehet sërish, por tashmë me disa pirueta të pronësisë nga Zvicra ka kaluar në Mbretërinë e Bashkuar. Ka informacion Partia Demokratike se çfarë po ndodh me pullat fiskale? Po e ndjek me interes. Pullat fiskale të kompanisë zvicerane kanë qenë pulla smart dhe ato nuk lejonin me detektor, ato zbulonin çdo kontrabandë. Kanë qenë pulla me kod, pulla smart. Këta, për t'i hap dyert në të katër anë të kontrabandës, e morën dhe ja dhanë printimin e tyre ndërmarrjes prodhimit letrave me vlerë, duke hequr çdo garanci që kishin. Nuk kam, po e ndjekte, kam dijeni që po tentohet të rikthehet me një emër tjetër, por ne po e ndjekim, jemi në dijeni të këtyre zhvillimeve. Sidoqoftë, unë shpalla çmimet dhe çmimet nuk ndryshojnë. Pse ato çmime, duhet ta sqaroj këtu, janë çmimet Bashkimit Evropian. Ato janë çmime 3 euro për 1000 pulla janë çmimet Bashkimit Evropian, nuk i kemi shpikur. Ne do zbatojmë çmimet e Bashkimit Evropian. Ta di dhe ai kompania që po interesohet, ne do zbatojmë këto çmime. Zoti Berisha, zoti Rama deklaroi se pensioni minimal 200 euro dhe ai mesatar 400 euro janë premisat të tij për vitin 2030. Ju keni një afat si zoti Rama apo keni një afat tjetër për realizimin e këtij premtimi? Ky premtim hyn fuqi 3 muajt e parë të qeverisjes Partisë Demokratike. Ai kopjoi. Po unë këtu ja u kam thënë ama se Shqipëria me këto rroga s'pranohet kurrë në Bashkimin Evropian. Rrogat janë një kriter shumë qenësor, i pashpallur, i pashpallur, por qenësor. Dhe ky e frenoi rritjen e rrogave. Ne me trendin e rritjes rrogave po plotësonim këtë kriter. Dhe miqtë e mi në komision dhe jashtë e kishin pëlqyer shumë këtë, se kjo është një pengesë sikur të mos kesh asgjë tjetër, po i pan rrogat kaq të ulta lejtho. Lërë se do vinë të gjithë tek ne. Prandaj dhe ne hynë në fuqi 3 muajt e parë të qeverisjes Partisë Demokratike. Po pyetën e Ramën, thuj, a nuk then tetor ti që ky është shkatërrimi, po u bë kjo? Është fundi, tha, është apokalipsi. Jo, nuk del, nuk del, nuk del, e ka, nuk del absolutisht. E ka marrë me... Po, Zoti Berisha, Isa Mizjuaj nga Ora News, kam dy pyetje që lidhen me drejtësinë, që në fakt duken sikur janë pyetje kundër njëra tjetrës, por që tregojnë qartë uh, modelin e partive politike në Shqipëri. Para pak ditësh uh, ishit në një konferencë në një uh, tryezë për sa i përket një rivlerësimi uh, të ashtu quajtur rivlerësim të reformës në drejtësi dhe rreth e qark jush ishin personalitete të shkarkuara nga procesi i vettingut. Ndërkohë, kandidat për deputet nga ana e Partisë Socialiste në qarkun e Elbasanit është Olsi Komici, i cili vetëm në dhjetor, para pak muajsh, la postin e ishte kryetar i Komisionit të Vettingut. Si e vlerësoni fillimisht prezencën tuaj në një ambient ku ka shumë të shkarkuar të reformës në drejtësi dhe nga ana tjetër ne nuk kemi parë një qëndrim të Partisë Demokratike sa i përket kandidimit të zotit Komici për deputet në Partinë Socialiste? Zotit Komici, po, po, po. Faleminderit, zoti Mzyri. E kam theksuar dhe theksoj se Partia Demokratike është e vendosur për një reformë të sistemit drejtësisë. Pse? Sot çdo shqiptar për një çështje civile, në qoftë se s'paguan qimet e kokës ryshfet, do të presë 15 vite. Sot qytetarët shqiptar janë të vetmit, të vetmit në Europë dhe në botë që nuk kanë një proces ligjor të drejtë. U është mohu, u moho, ju mohohet procesi ligjor i drejtë. De facto, de jure e kanë. De facto nuk kanë proces ligjor. Të lësh vendin tënd, të lësh qytetarët tu pa një proces ligjor të drejtë, faktikisht spostohesh në një hapësirë parashtetërore. Po edhe kohërat parashtetërore kanë patur kodet e tyre. Edhe në ato kohëra ka patur kode, sidomos çështjet civile. Janë çështje themelore. Tani, a mund të pranohet kjo situatë? Në qoftë se ju ndiqni dinamikën e e grumbullit të dosjeve, është rritja e grumbullit të dosjeve është e frikshme. Pra, ka qenë 132.000 para, madje edhe 120.000 para 3-4 vitesh, dhe këto 3-4 vite që funksiononi tërë sistemi, u rikthyen gjykata e lartë dhe kushtetuese, këto 4 vite ka arrit në 150.000. Gjykata administrative që ishte një risi e reformës që bëm në sistemin e drejtësisë, është përgjysmuar në kapacitete dhe ajo faktikisht është në vendimet e saj duhet presish vite e stërvite përveç kësaj, siç dëshmuan përfaqësuesit e dhomave të biznesit, vendimet janë në tërësi të gjitha në favor të qeverisë. Por bllokimi i çështjeve civile i kushton vendit, përveç se i mohimi një drejte e pa imagjinueshme, domethënë, i kushton vendit miliarda euro për shkak bllokimit të pronave, të kredive, të fondeve, e tjerë e tjerë në këtë sektor. Bllokimi i çështjeve civile e bën Shqipërinë absolutisht vendin më të papërshtatshëm në botë për investime të huaja. Nuk ka investitor që mund të vijë. Me në këtë sistem drejtësie, pasi ti ke zhdukur atë që quhet siguri ligjore. Po s'ka proces, nuk ka siguri ligjore. Atëherë ti detyrohesh, prit, detyrohesh të firmosësh me të huajt se do njoh autoritetin ligjor të këtij vendi apo atij vendi. Ta ekstro ekstra territorializosh procesin. Përndryshe ai nuk vjen. Jo. Nuk vjen. Dhe ka shumë të drejtë. Dhe ti s'mund t'i thuash jo. Pra, a mund të pranohet kjo se unë besoj se këto sirena bien për çdo qytetar, pavarësisht se një pakicë e qytetarëve kanë kanë punë me me sistemin e drejtësisë, po ai është i të gjithëve. Së dyti, prit se jemi, jemi tek probleme shumë të rënda, shumë serioze. Marrim lamë krejtësisht karakterin politik, po marrim thjesht strukturën, funksionimin. Ky është sistemi i vetëm në botë i që nuk ka ekzistuar as në diktaturën komuniste i tillë, në të cilën gjyk, prokurori që harton dosjen survejon me ligj gjykatësin që do shqyrtojë dosjen. E regjistron telefonin e tij dhe pastaj merr vendime mbi të. Mbi regjistrimin e telefonit apo informacione të tjera që mund të marrë. Tani, më thuaj ti mua, ka drejtësi ma këtu? Këtu s'ka gjykatës më. Këtu de facto gjykatësi është bërë me të katër mbiemra Irena Gjok. Po qytetarët i duhet gjykatës. Dhe kjo nuk mund të vazhdojë. Nuk mundet. Çdo vend duhet të ketë gjykatësi. Dhe jo afërmendshim, që thotë se gjykatësi bën atë që themi. E pa jashtë çdo lloj standardi, kjo nuk mund të vazhdojë. Kjo nuk mund të vazhdojë një gjykatë, një, një, një drejtësi e cila në vit elektoral, në vit elektoral, pasi ka, ka guximin të amnistojë krime monstruoze elektorale që lidhen me zyrtarët e lartë, dhe njëjtën kohë arreston vë në ndjekje penale liderët kryesorë të opozitës. Këto janë ato, unë besoj se çdo forcë politike demokratike është e detyruar të mbrojë interesin e qytetarëve. Dhe në këtë rast, në këtë rast, reforma është jetike, është imperative. Nuk mund të rrinë qytetarë shqiptarë pa të drejtën një procesi ligjor, siç është sot që duhet të presi 15 vjet. Nuk mund të kenë shqiptarë një gjykatës të cilit prokurori i kontrolluar nga qeveria i kontrollon çdo gjë dhe i dikton çdo gjë. Jo, kjo është, më thonë, ky është sistemi. Unë ju ftoj ju, ftoj mediat, t'ja u thonë të vërtetën shqiptarëve. Para se Donald Trump të, fito, të fitonte, amerikanëve u thuheshin superlativa për drejtësinë, sepse ajo përdorej kundër Donald Trumpit. Donald Trump thotë se drejtësia s'do jetë me një armë politike kundër kundërshtarëve. Besoj se gjërat po bëhen tani shumë të qarta. Zoti Berisha, Enkel Xhangoli, Klan News. Prej disa javësh ju vijoni të prezantoni programin tuaj dhe sigurisht me bazën e themi nëse riktheheni në pushtet do t'i mbani ato. Por. Ju keni bërë dhe premtime të cilat mund të mbaheshin edhe gjatë kohës që keni qenë në opozitë. Ju prej disa muajsh zhvilluat një seri protestash në kuadër të mosbindjes civile duke u premtuar demokratëve që para zgjedhjeve do të kishin një qeveri teknike. Çfarë ndodhi? Pse nuk u realizua kjo qeveri teknike? Tani programin programet paraqiten në fushatë elektorale, por programin e paketën e dhimbshurisë, thelbin e saj, ne e paraqitëm edhe para 15 muajt dhe ne e mbrojtëm në komisionet hetimore, ne e mbrojtëm në komisionet parlamentare të zakonshme, por ajo u refuzu në mënyrë kategorike. Natyrisht çdo forcë politike programin e qeverisjes e paraqet para fushatës elektorale dhe gjatë fushatës elektorale. Forca tjetër politike, siç e shihni, pa program me duar në xhepa u detyru të kopjojë, pasi e pa që shqiptarët nuk e pranuan ma, e refuzuan atë paraqitjen e tij me banorët e parkut zoologjik dhe të pellgjeve, u kthye duke kopjuar programin tonë se s'ka ç'thot. Këtë mund të them lidhur me pyetjen tuaj. Janë plotësisht të përllogaritura të gjitha dhe do realizohen 100%. Kjo është një gjë e sigurt. Po të thoni, do të them një moment. Shumë flitet për korrupsionin, po korrupsioni është nëna e të gjitha të këqijave. Në qoftë se nuk do kishte korrupsion, do të kishim sot djegësin e Tiranës, i cili do ishte i fuqishëm për të djegë të gjithë mbetjet e Shqipërisë mesme, jo vetëm Tiranës, por të gjithë Shqipërisë mesme. Mirë po aty s'ka tull, atë hëngri korrupsion. Në qoftë s'do kishim korrupsion, nuk do vdisnin të smurët për mungesë ilaçesh, siç ndodh çdo ditë tashmë. E bëra njohur dhe njeriu që e ka detyrë personale si kryeministër, që ato të mos mungojnë, lanë duart dhe thot, po janë krime kundër njerëzimit. Sikur ja bën opozita dhe jo ai vetë. Korrupsioni, plaçkit, grabit, parat e atyre ilaçeve. Korrupsioni është faktor kryesor i largimit të shqiptarëve nga Shqipëria, sepse këta mbeten pensione të ulta, mbeten me rrogë të ulta. Sepse nuk lejon, po marrim. Po marrim rënien e kursit të euros. Sigurisht që arka e shtetit, buxheti i shtetit, po qoftë dhe duke marrë kredi, qoftë dhe duke marrë hua, duhet t'u përgjigjej këtyre eksportuesve, se këta eksportuesit punësonin, janë punësuesit kryesor, punësonin dhjetra mijëra punojës. Ishin dhjetra mijëra familje që ushqeheshin. Ato ra njëra mas tjetrës dhe njerëzit ikin, ikin, ikin. Dhe krijon një pasiguri të madhe në vend. Imagjino tani qindra mijëra prindër, gjyshër, gjyshe, nëna, baballarë, që u largohen fëmijët e tyre. Në çfarë pasigurie mbeten ata këtu vetë me vetminë e tyre. Dhe pse u ikin? U ikin sepse ata s'mund t'i mbajnë me pensionet e tyre. U ikin se ata s'kan vende punë, s'kan punë. Pra është gjithë kjo. Situatë e cila duhet do të ndryshojë me shpejtësi të madhe. Ne me zero tolerancë ndaj korrupsionit, zero tolerancë ndaj krimit. Dhe ata të harrojnë se do mund të lajnë kush pare në ndërtim. Atje ku janë do i kapim t'i sjellim këtu. Para ligjit, siç kemi provuar ne, e kemi provuar ne atë. Më 26 mars, të artikull tuaj, Facebook, u shfaq në një video dhe paralajmëroi që ishte rrugës për Shqipëri, por edhe pse kanë kaluar 5 ditë, asnjë gjurmë të tij nuk është parë në territorin shqiptar. Ju besoj keni komunikuar me to, a ka një datë? Ju besoj keni komunikuar me të, a ka një datë se kur mbërrin ai në PD? Dhe nëse po, si do të jetë forma e bashkëpunimit me të? Do të jetë i stacionuar në një zyrë në selinë e Partisë Demokratike apo ky bashkëpunim do jetë online? Dhe me që jemi në prag të fushatës elektorale dhe kryefjalë e konferencës tuaj ishin shifrat, a kemi një faturë tashmë të bashkëpunimit me Chris LaCivita? Tani, datën e ardhjes, unë ju garantoj që do vi, po, po e la si surprizë për Edi Ramën që t'i bjeri kokës me tavolinë kur të vi. Nuk po ja u them se duhet ta ketë surprizë ai. Do vi, do vi. Sherif do vi. Chris do vi. Tani, çdo gjë ju siguroj se çdo shpenzim i kësaj partie do të jetë transparent dhe në përputhje me ligjet e Shqipërisë dhe ligjet ligjet e vendit tjetër. Prandaj këtu nuk mund të ketë asnjë lloj aludimi tjetër. Do ketë zyrë në PD? Po do të ketë zyrë apo do jetë online bashkëpunimi? Jo, do jetë edhe në zyrë dhe online, të dyja. Tani online e kemi çdo ditë sa për dijeni. Jo, çdo ditë punojmë me te, funksionon, me këshilla, me, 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 me probleme. Do ketë një njeri të kompanisë tyre të instaluar përfundimisht, ai do shkoj, do vi, do jetë, pra, është një Kjo është praktika e punës me me, me këto kompani konsultative elektorale. Faleminderit. Faleminderit.